Në minutës së fundit sqaron, qëndrojmë pra Partinë Demokratike, sqaron se çfarë ka ndodhur në shkollë, një prej debuzeve ka qenë te mbushur. Ky është informacioni rrugë zyrtare. Ndërkohë, çfarë po ndodh në politikë? Çfarë po ndodh me Partinë Demokratike? Drejtuesit e qarqeve duke se janë në fokus të zotit Basha. Daniela Maloku, si zakonisht, ka gjitha informacionet. Daniela, jemi së bashku. Aida, përshëndetje. Në fakt, Partia Demokratike sapo ka zyrtarizuar emrin e Tomorr Alizotit si drejtues politik i qarkut të Beratit. Ndërkohë që po ditën e sotme është zyrtarizuar edhe emri i Xhelal Mziut në Dibër, por Report TV e ka disponuar prej ditësh këtë informacion, duke patur parasysh që emri i zotit Mziu përflitej prej le themi prej javësh që do të ishte drejtues politik i qarkut të Dibrës, ndërsa takimet e tij me qytetarët atje vijojnë. Kështu, Partia Demokratike ka zyrtarizuar 9 qarqe ku do të ketë drejtuesit e saj politik, ndërsa mbetet pa drejtues politik ende Gjirokastra, Kuksi, por edhe Tirana, ku flitet se do të ketë disa ndarje, pra do të ketë disa drejtues politik të kësaj zone, ashtu si kurse kemi vënë re edhe nga ana e socialistëve. Kështu pra, nëse për t'i risjell edhe njëherë në vëmendje Aida... Jo, Daniela, të lutem, pra, por para se të ndalemi edhe tek drejtuesit e më parshëm, që ne i kemi rezauruar, ndalemi pak të këto dy emra. Çfarë do të thot, pra, zoti Alizoti, kush është dhe çfarë kontributi ka, dhe si është zgjedhur, pra, brenda radhëve të Partisë Demokratike, është konsultuar, apo është në kuadrë të një vendimarje personale, zoti Basha, dhe tek zoti Mziu, ish kryetari i bashkisë së Kamzës, që është nga Dibra, rikthehet në Dibër në një qark i cili e vërtet është i rëndësishëm. Por ndoshta edhe për zotin Alizoti diçka më shumë. Po, Aida, në fakt Tomorr Alizoti në fakt nuk ishte një emër surprizë, le të themi, për qarkun e Beratit, duke patur parasysh kontributin e dhënë në këtë qark prej vitesh nga ana e demokratëve, pra një demokrat në këtë qark. Por edhe zoti Mziu gjithashtu, pavarësisht faktit që ka patur mandate në krye të bashkisë së Kamzës, ka dhënë edhe ai po ashtu kontributin e tij në Dibër. Janë dy emra në fakt që nuk vinë, le të themi, surprizë edhe për shkak të angazhimit që kanë patur pranë forcës së Partisë Demokratike gjatë viteve. Më surprizë mund të themi, mund të konsiderohet emri i zotit Mziu, duke patur parasysh që ai edhe në një intervistë për Report TV ka deklaruar që synimi i tij ishte të rikthehej në krye të bashkisë së Kamzës kur zgjedhjet vendore të zhvilloheshin. Megjithatë, nuk ka mohuar as ambicjet për të bërë deputet në një farë mënyre dhe për të qenë përfaqësues i kësaj zone elektorale në kuvendin e Shqipërisë. Megjithatë, të dyja këto figura janë ka marrë, pra zoti Mziu automatikisht ka marrë një pozicion, ka marrë një pozicion të jashtëzakonshëm, pra të rëndësishëm, duke qenë se te qarku i Dibrës është problematik, le themi, përsa i përket asaj se çfarë ofron, në problematik nga mënyra se kemi ndjek ne, sepse po, Aida, mandatet duke patur parasysh edhe duke patur parasysh edhe problematika që janë shfaqur në këtë qark gjatë zgjedhjeve të kaluara, ku në fakt Partia Demokratike ka akuzuar vazhdimisht edhe për vjedhje votash, emri i zotit Mziu është parë në një farë mënyre edhe si një emër i rëndësishëm për t'i besuar për gatitjet për zgjedhjet e 25 prillit, ku në fakt në ndajnë vetëm 95 ditë. Megjithatë, Aida, duhet theksuar se është një kohë e shkurtër kjo që i mbetet drejtuesve politik për të angazhuar në teren strukturat e tyre, duke patur parasysh që ky vendim i kryedemokratit Basha është konsideruar heraherës edhe i vonuar. E kuptoj, tani ndalemi pak të emrat e tjerë, çfarë ka zyrtarizuar tjetër, zoti Basha, përse përket drejtuesve të qarqeve të cilët spikasin? Në fakt, emri i zotit Bujar Leskaj në Vlorë, i le themi zyrtarizuar disa kohë më parë, ka qenë vërtet surprizë për vetë faktin që zoti Leskaj u rikthye në listat e Partisë Demokratike të paktën të propozuara nga baza për të qenë një nga kandidatët për deputet në këtë zonë. Më vonë, më pas, Partia Demokratike zyrtarizoi edhe emrin e zotit Enkeleda Libejaj për qarkun e Fierit, emri i Edi Palokës, pra nën kryetarit Edi Paloka,
Dibër, qarkun e Durrësit, Edmond Spahon në qarkun e Korçës, Zmend Bardhi në qarkun e Elbasanit, ndërsa më herët pra janë zyrtarizuar edhe emrat të tjerë si që është aji i Helidon Bushatit në Shkodër. Emra, Partia Demokratika Aida në fakt është kujdesur që të ketë emra të cilët gëzojnë një farë mbështetje në zonat ku ato janë vendosur, për të bërë të mundur në një farë mënyre edhe atë që Partia Demokratike e konsideron si qëllimin final, maksimalizimin e votës për shkuar drejt fitores më 25 prill. Policia, si po ecën me proceset e saj? Në fakt, Lëvizja Socialiste për Integrim duket të paktën nga ajo çfarë parashitet mediatikisht, duket më avancuar, duke patur parasysh që vetë kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim ka nisur takimet me elektoratin, ato e shohim në takime çdo ditë në zonat caktuara, pasi përfundoi Tiranën ku edhe prezantoi një pjesë të kandidatëve të saj për deputet. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim është vendosur në qarqe, ditën e sotme e pam që ajo zhvilloi një takim me banorët të Vorës, një zonë kjo, edhe kjo le të themi problematike për sa i përket përplasjeve të palëve me njëra tjetrën, ndërsa vetë Monika Kryemadhi tashmë ka zyrtarizuar faktin që do të garojë në Elbasan dhe në Fier, por do të mendojë edhe dy zona të tjera elektorale për të kandiduar, duke patur parasysh që do të shfrytëzojë hapësirën që jep kodi i ri elektoral për të garuar në katër zona zgjedhore. Lëvizje, hyrje, dalje në selin e Partisë Demokratike edhe sot. Pra, Danila, ndërsa nuk di mende se kur do të arrijë zoti Basha të kënaqë edhe dy aleatët më kokëfort. Pra, që dihen tashmë dhe që kanë pritshmëri të larta. Po, Aida, në fakt përveç organizimit të brendshëm dhe le të themi përgatitjeve për zgjedhjet elektorale të 25 prillit për brenda Partisë Demokratike, kjo e fundit do duhet që të arrijë marrëveshjen edhe me aleatët e saj, të cilët duket se janë më të vështirët për të bindur për të qenë pjesë e listave të Partisë Demokratike, është pikërisht zoti Fatmir Mediu i Republikanëve dhe zoti Shpëtim Idrizi i PDJ-s, të cilët kanë deklaruar se pesha e tyre elektorale duhet të vlerësohet drejt nga Kryedemokrati Basha dhe nga grupi negociatori ngritur pranë selizë blu për të arritur marrëveshjen me aleatët, i përbën nga zoti Gazmend Bardhi, pra sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, nën kryetari Edi Paloka, por edhe drejtuesi i fushatës zoti Alfred Rushaj, të cilët do duhet që të marrin një vendim përpara afateve ligjore të përcaktuara nga ana e KSZ-s për regjistrimin e partive apo grupimeve të partive për zgjedhjet elektorale të 25 prillit, pra do duhet që të bindin në një farë mënyre apo të lëshojnë pe ndaj kërkesave të zotit Mediu dhe zotit Idrizi, të cilët synojnë më shumë se një emër në zonat të sigurta në lista. Mirë, të falenderoj për gjithë sa solën në vëmendje.